Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Gramoz Ruçi flet për herë të parë 2 javë pas incidentit me armë të ndodhur mes djalit të tij dhe një grupi djemsh nga Laçi, ku Ledio Ruçi mbeti i plagosur. Ruçi ka kërkuar që tragjedia e tij familjare të mos përdoret nga politika si mjet për ta luftuar. Ky precedent nuk është krijuar për motive politike, pra s'ka asnjë lidhje me funksionet e mia politike apo partiake. Së dyti nuk ka asnjë motiv për në i përplasje klanesh për hakmarje, asun as familje ime s'ka të tila. Problemi të tretë nuk është një përplasje grupesh, trafikesh të ndryshme, absolutisht, është më se një precedent vulgar, i rëndomt, banal, të cilët fatkejsisht, më vjen keq, që po a them që politika shqiptare dhe media shqiptare ka spekuluar jashtë zakonisht shumë. Unë do të përshëndesja ata që më kanë qëndruar afër dhe që po vazhdojnë të më qëndrojnë. Unë fillimisht po merrem me shëndetën e djalit tim, së pari dhe së dyti, djali im është në dispozicion të organeve të drejtësisë për të zbatuar të gjitha procedurat e një shteti juridik që përmban kushtetuta shqiptare, kodi penal dhe kodi procedurës penale. Nëse ndonjë socialist që më kanë zgjedhur mua në politikën shqiptare si sekretari përgjithshëm apo kreu i grupit parlamentar, u ka krijuar qoftë edhe një shqetësim për moralin politik të zgjedhurit tyre si sekretari përgjithshëm apo kryetari i grupit parlamentar, unë u kërkoj ndjes publike. Nëse djali im ka ndonjë përgjegjësi, qoftë sa doj të vogël, në drejtim që mund të ketë shqetësuar në një zëmbër nënë apo prindi shqiptar, unë përsëri u kërkoj ndjes politike. Sekretari i Partisë së Shumicës ka bërë komente dhe për zhvillimet politike të ditëve të fundit. Kështu Ruçi ka deklaruar se trueza politike e partive të djatha dhe protestat e tyre nuk mund të rrezikojnë pushtetin e socialistëve. Opozita të punë ka të ulën trueza, të parashtroj alternativa. Alternativë për të rrëzuar qeverinë në përmjet rrugës nuk kam parë në një opozit në botë.